Përshëndetje miqë të emisionit e radioteleviziv Erudita, më të gjithve, më mbremat të juve që për nëndisën në këtë transmitim, kjo është puntata 72 të këti emisioni. Jemi në këtë transmitim në Rozafa Televizion, duke pasur paresysh televizion në Rozafa, radiomotiv 98.5 MHz, po ashtu dhe në të vetelevizion në Tiran. Sot do flasim për një tem të cilën ne nuk e kemi trajtuar më përpara në Eroditat, ndoshta nuk na ka rënë edhe rasti ose të gjem një personazh i cili mund ta trajtojë atë gjërsisht, bëhet fjal për fondet e Bashkimit Europian, për projektet IPA, por jo vetëm. Në këtë kontekst pa humbur kohën ftoi të ftuaren ton personte, e cila është profesoresh vila Gjindi. Gjindën pastaj rikthehemi. Mirëmbrëma, faleminderit që pranuat ftesën, kënaqësi që jeni për herë të parë Erodita. Faleminderit, mirësa dhe shumë kënaqësi bashkë në kemi diskutuar edhe erë tjera që unë do vija, po. po ka gjithmonë një erë të parë dhe unë ja ku jam. E kam bajt fjallën, gjithë me gjithëse me vënes. Të falendoj shumë, ju jeni lindur në shkodër, do ledzoj paka shumë e, disa pika të rëndësishme të karierës tuaj, jeni lindur në shkodër dhe ka shumë kohë që jetoni në Tiran. Shumë vite, po. Dhe mirë se <coughs> rikëthejni, pra, këtë do e dilja. Unë rikëthejmë shpeshe. <laughs> në vila, ju u lindët në Shkodër, duhet theksuar kjo gjë, mbaroni Universitetin e Tiranës, keni punuar pedagoge në Universitetin e Shkodrës dhe të Tiranës, keni dy doktoratura, një të marrë në Universitetin e Tiranës dhe tjetër në Gjermani. Thuhet se diplomën tuaj e ka firmosur George Bushi. Është e vërtetë? Një nga diplomat e mia. Un kam bërë përveç doktoraturave të mia që është njëra nga Universiteti i Tiranës dhe njëra nga Universiteti Potsdamit në Gjermani, që në fakt Një ndër arsyet që unë besoj ti ke menduar të më thrasësh sot është pikërisht fakti i fondeve IPA dhe Shqipëria drejt Bashkimit Evropian, që ka qenë një nga temat e doktoraturës time asaj të Gjermanisë. Por mes këtyre ndërrallave të doktoraturave, unë kam bër jam përfituese një burse Fulbright, por një nga bursat që gjenerojnë Komisioni Fulbrightit është edhe Humphrey, që është për profesionist në në mes të karrierës së tyre, unë kam marr një një bursë Fulbright për politikat e krahasuara në edukim, në arsim. Dhe at vit jam shpallur hum uh, jam më e mirë e vitit dhe po, diplomën time e ka firmosur Presidenti i mm -hmm. Shtetit të Bashkuar. Në si veçantë në fakt. E veçantë në atë kohë në fakt Bush nuk kishte popularitetin e dikurshëm dhe ndosha në Amerik duhet ta thojë me gjysmë zëri sepse nuk e kishte popularitetin e duhur, por gjithsesi institucioni që përfaqëson, ishte presidenti i shteteve të bashkuara, përkon fikse me kohën kur Bushi erdhi në Tiranë. Ëh. Uh -huh. Dhe që në atë periudhë mu shpesh un bëja një internship në në K17 Street në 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 Washington, që është rruga e famshme e Bankës Botërore, e Fondit Monetar, dhe dëgjoja përshpërimat në në metro që thonin që Bush bëri një vizitë në Shqipërinë, në Europë, dhe nga shakat e tyre unë ullja kokën, se si të regonin që ne kishim blinduar gjdo dritare, gjdo apartament, sepse do vinte presidenti. Sigurisht ato në shimë që është jetë siguris, dhe unë isha një pikë shumë e vogël ujë në atë, në atë disia që të madhe, por absolutisht një e shumë krenare, kur uh, bët një ceremoni vetëm për ty dhe për 3-4 të tjerët në gjithë botën, dhe ti meriton të kesh një diplom. Normal, është një nërë bijute si vistime. Okay. Aktualisht ju jeni zëvënës rektorë në Universitetin Europian të Tiranës, jeni drejtore e qendrës suet dhe shefe katedrës Zhan Mones. Keni qenë këshiltare, kome të bashkuara për kërëministrin e Shqipëris për tre vite më radhë. Shkurtimisht është rëndësishme të shërojmë me dy fjalë që është qendra uet për gjitha to që se dhe në fakt duhet të shërojmë sepse këtu do dali lidhja edhe me teme që ne do flasim dhe që është Zhan Moneja me që ne e përmendem shkurtimisht. Uh, Unë të falenderoj mirësat, sepse në fakt uh, vizita ime sot nuk është e rësishme në shkoder. Ne kemi zhvilluar uh, qëndra uet, është uh, një organizat jo qeveritare, që është piesë e Universitetit e Europian të Tiranës, është në kuadrin e politikave të Universitetit për të promovuar, për të zhvilluar kërkimin shkencor, politikë bërjen e mirë, uh, mirë qeverisjen e, eh, për të, të nëzitur iniciativat e reja në, në politikë bërje, por pse jo edhe për të kriuar një një grup trajnuesish për tematika shumë specifike që nuk gjinde në rëndom në realitetin shqiptar dhe njëndër këta problematika është dhe qështja fondeve strukturore të bëhes të bashkimit e Europian. Sigurisht është herë të flasim për fondet strukturore të BE-s dhe unë nuk jam këtu për të thënë se që janë fondet strukturore, më shumë se për asë gjithë jetër për të thënë se që janë fondet për pri aderimin për fondet strukturore. Në këtu kuadrë që ndra është financuar nga fondacioni Soros, në Shqipëri, për të bashkëngjitur iniciativës tjetër që Universiteti Europian i Tiranës ka në përmjet katedrës e Zhan Mones, të cilën u të aseroj pak më vonë, për të bërë disa trajnime me, me vendorët, kërësisht jemi bazuar në 12 qarqet e Shqipëris, duke konsideruar ato si rajonet e Shqipëris, për të treguar konceptimin, po pse jo edhe për t'i dalë për para një, implementimit të arshëm, një projektimi të arshëm të projekteve të IPA 3, ose e, komponentit të IPA për zhvillimin rajonal. Universiteti Europian, e, si vjetë është akredituar nga, nga Bruxelli, nga bashkimi Europian dhe ka marrë katedrën Europianet të Zhan Mones, për të gjitha ta që sigurisht nuk kanë se të dinë se që Zhan Monesa është një nga ato që ka themeluar e, bashkimin e Europian, Është, është një katedrë shumë prestigjose, në emër të ti, Bruxelli jebë disa fonde, për të promovuar shkencëtare e rinjë, për të promovuar kërkimin shkencëtare për studimet e Europiane. Universiteti Europian, përveç faktit që ka disa kurikula që në auditor studime Europiane dhe integrimin e Europian, tani është pajisur dhe me departamentin ose me katedrën e Jean Monnez, që në thelp të saj, ka zhvillimin rajonal dhe fondet drejt bëjes, fondet strukturore, fondet mm -hmm. ekonomike, dhe më tënë. Êshtë një fat në fakt, sepse unë kam fatin të jemi në kryet e një ekipi shumë të mirë, të pedagogve të Universitetit e Europian, të cilët kanë kryer studimet e Europiane, ose janë specializuar në studimet e Europiane, Jo rastësisht jam unë në kryet e asaj katedre, përveç faktit thash që kam një ekip shumë të mirë që më kam shtetur për të aplikuar për Jean Monnet, fakti që unë jam në kryet e asaj katedre, se unë në duket se dhe përmenda më përpara, në karierën tim akademika, unë baj titullin e një doktorature që është për fondet zhvillimore të bëhet për për Shqipërinë drejt zhvillimit rajonal. Dhe pikërisht kjo ka qenë arsyeja sepse në thelb saj un kam ekspertizën e kësaj specifike, domethënë. Dhe kjo ka dhënë mundësinë që sigurisht edhe Brukseli ta ta shoh të qëndësishme që duke pas një garancitë më shumë të jap një një katedër të tillë me kaq prestigj universitetit e Europian. Në fakt, janë vetëm 500 katedrat të tjitha në barë botën, dy janë në Balkan, është Universiteti Beogradi dhe Universiteti Europian i Tiranës. Këto katedra kanë sënimin që në bas një viti apo dy vjetësh, në bas të performansës të tyre, të kthejnë në qëndra ekselence. unë nuk duhet të abuzoj me termin sepse ne vërtet gjithmonë krahasohemi me dikën tjetër. Jemi mësuar të dëgjojmë shpesh nëpër studio televizive të krahasohemi me Harvardin, ku me Yale etj etj. por është e vërtetë. Universitetet tila prestigjose, përfshirë Harvard, Niel, përfshirë Cambridge, Oxford, London School of Economics, Hume Boldin e Berlin e tjere tjere, i kanë katedrat europiane të Jean Monnet. Kjo në fakt, se sa, ajtë sa të jep knajtsin e të qenurit në një resht me ta, të jep përgjithsin për të qenë për të performuar atje. Sigurisht ka qenë shumë e vështirë ta marrësh katedrën, sot që ne flasim tu është disa herë më e vështirë ta mbasha titullë. Kështu që përgjithësia është jashtëzakonisht e madhe. Ne sot jemi në Shkodër për të për të bërë një trajnim me me strukturat e qeverisjes vendore dhe me organizatat aty qeveritare. Fal mbështetjes së qarkut Shkodër, fal mbështetjes së strukturave të qarkut. ë uh, un ndoshta është rast unik për mua sot që të kem mundësi live ti përshëndesë dhe ju them faleminderit se kanë qenë shumë bashkëpunues, ne zhvilluam një trajnim Uh, pikërishë për konceptimin dhe mundësit e Shqipërisë për të aderuar më vonë dhe për të aksesuar fondet e IPA-së. Uh, po që janë në vertet fondet IPA, për ato që së dinë? Po, në fakt të, të shpjegosh fondet IPA nuk është uh, një audiencë, nuk, nuk është se mirë kuptohesh ose ka një interes shumë të malë për audiencë të madhe. është shumë specifike, fondet IPA ose janë akronimet e një një shprejet të tërë që është instrumenti për para aderim. Uh, unë dua ta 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 të zoj, që sigurisht audiencat na, na mirë kuptoj dhe të na kuptoj madje atë të përcjedhim atë që dua, fondet e pri aderimit uh, i fitojnë të gjitha të vënde që janë ose duan të aderojnë pranë bashkimit e Europian, janë rrugës për drejt bashkimit e Europian, ose janë tashmë të integruar në bashkimin e Europian. Dhe prandaj quhen fondet para aderimit, pra para bashkimit në bashkimin e Europian, janë fonde ndimse, janë fonde të konvergjensës, dhe të thot që janë fonde që u jebe atyre vëndeve për të rritur në standartin e bëjës dhe për të ecur në një, me të njëjtën eficiencë dhe me të njëjtën barazi drejtë bashkimit e Europian. Fondet IPA, Shqipria i ka përfituar duke filluar nga viti 2007 dhe ka qënë e programuar për vitin 2007-2013, Gjë që do të thotë ky është viti i fundit i aplikimit të atyre fondeve IPA që ne kemi qenë të mundur të përfitojmë dhe unë do ta sqaroj më poshtë. ë janë pesë komponentë në fakt. Fondet IPA është IPA 1 që është mbështetja institucionale dhe kryesisht është ngritja e institucioneve, ngritja e kapaciteteve të institucioneve, mos harrojmë që përfshirja në BE nuk është thjesht një ditë, nuk është Uh, për të arritur deri tek liberalët. Uh, Mirsad, unë do të ndalem të shpjegoj diçka edhe për ipat 2, sepse është shumë e rëndësishme, është një komponent shumë i rëndësishëm i ipave në fakt, që nga të cilat ka ka përfituar sigurisht edhe Shkodra. Biles, ndoshta deri dikund është ndër ato të përgdhelurat, jo se i ka për fatje, por nga puna që është bërë këtu. Uh -huh. Dhe besoj se sigurisht edhe qytetarët e ndjejnë që gjërat kanë ecur ndryshe, kanë vite që diçka lviz, domethënë, dhe lviz për mirë. Dhe IPA 2 është IPA ndërkufitar, është instrumenti i priaderimit për bashkëpunimin ndërkufitar. Uh -huh. Janë disa loje IPA është bashkëpunimin ndërkufitar, është ajo me Italinë, me, Italin, me Malin e Zi, me Kosovën, me, me Greqin, Macedonin, nga të cilat ne jemi të mundur të imarim këtë fonde, dhe jemi planifikuar që deri në 2013 të imarim këtë fonde. E vërtejta është që të ashti po kanë përfunduar thirjet për ipa 2 pra këto të bashkëpunimit ndër kufitar. Në shumë të rëndësishme, unë jam në DNI që jo vetëm jam në DNI, po jam pjesë e një bashkëpunimi në dy projekte me Bashkinë e Shkodrës, me Qarkun e Shkodrës pikërisht për për këto unë, të domethënë institucioni që un bëj pjesë, flas Universiteti Evropian i Tiranës dhe Qendra Uet, janë pjesë të bashkëpunimeve me Malin e Zi, janë pjesë të bashkëpunimeve me me IPA Adriatic, me me Italinë, me Greqinë. Për arsye sepse tashmë universitetet janë qendra shumë të rëndësishme të kërkimit shkencor dhe jo vetëm po të ekspertizës në fusha të ndryshme. Besoj se Shqipëria ka arritur në një fazë të të konsolidimit disa ndjesive të të sipërmarrjes lira, apo të entrepreneurship të lira. Tashmë jemi në një në një fazë zhvillimi të ekspertizës. Domethënë, jo çdo gjë bëhet sepse është një iniciativë e lirë dikund. Tashmë ajo fazë kaloi dhe jemi në fazën e konsolidimit e cila në vetë vete kërkon i jo thjesht opinione, dhe të ngrihet me opinione, po mbi dijen, ë. Mbi jemi jemi kthyer në një shoqëri të dijes, jemi pjesë e shoqërisë së dijes. Dhe IPA 2 është shumë e rëndësishme. Rrit bashkëpunimin ndërkufitar është shumë e rëndësishëm për bashkëpunimin rajonal. Mos harrojmë ne ne nuk bëjmë jetë vetëmitare, një shtet vetëm, i vetëm. Tentojmë të integrohemi në BE, por integrimi në BE kalon nëpër vendet e Ballkanit sepse ato janë fëshinjët tanë të parë, apo në, në fëshinjën tonë për balë Adriatikut Itali, sepse kështu është, do me thënë, si do bashkëpunimit të tila, që janë shumë të avancuara me Italinë dhe, dhe me Greqin, që tashmë janë vëndet të integruara në bëhe, dhe njohin karakteristikat bas të fondeve të priaderimit. IPA 3, 4 dhe 5, kanë një specifik kretësisht të veçantë. IPA 3 është për zhvillimet rajonalë, IPA 4 është për burimet njerëzore, kapacitetet e zhvillimit të burimet njerëzore, dhe IPA 5 është zhvillimi rural. janë tre komponente shumë të rëndësishëm, dhe në fakt janë porta për të hyrë në fondet e mdhajat bëhes. Ne nuk i kemi marur ato, kishim një shans që humbëm si vjetë, ato ka një kusht shumë të math, në qovëse i pa 1 dhe IPA 2, mbështesin institucionet, mbështesin bashkëpunimin ndërkufitar dhe të përgatisin Për një, për një hap shumë të rëndësishëm për para dhe kjo hap është statusi si kandidat. Mm -hmm. Nëse Shqipria do përfiton të statusin kandidat si vjetë, sigurisht duke filluar nga viti që vjenë, do të ishte e mundur uh, që ne të filloni me fondin e zhvillimit rajonal, me IPA 3, që është komponent 3, që është një komponent shumë i rëndësishëm financiarë. Që mbështet në vetë vetë, uh, sektor shumë të rëndësishëm të zhvillimit i një vendi. nuk po vetëm të IPA 3, se po Po, po të regojtë të pesë komponentët, por pasaj do flasim për IPA 3, sepse kjo është qëllimi që dhe ne jemi në Shkodër, dhe në fakt kjo është edhe targeti më i pari a rritë edhe për Shqipërin. Uh, IPA 4 është shumë rëndësishme për, për, për zhvillimin e kapaciteteve, burime më njërzore, është në lidhje shumë të ngusht me IPA 1, me rrinë e kapaciteteve të institucionale, por shkon dhe ndimon edhe më shumë IPA 3, uh, për di ars, disa rështë që unë do t'i thë më vënë, dhe shumë e rëndësishme pasaj është është IPA 5 e zhvillimit rural. Shqipëria ka shumë nevoj për ato fondet e bëhes, për të mbështetur zhvillimin rural, duke konsideruar që Shqipëria ka një, një pëpullësi shumë të konsiderushme që jetan në fshat, pa dashur të fim në debatet e rezultateve të censusit fundit, që sigurisht ne jemi kthyer në një shoqëri urbane, por jo në ato vlera sa që të flasin vetëm për shoqëri urbane, vazhdon një pjesë e mirë e popullsisë. Është vetëm konceptin gjeografik dhe jo të mëtejshëm. Ëh, një pjesë e mirë e popullsisë vazhdon të jetojë në fshat, të, të realizojë të mirat e saj nëpërmjet zhvillimit rural, por është aq e pranishme një popullsi shumë e madhe që vazhdon të jetë në qytet, por që ende endet mes asaj jetës mes fshatit dhe qytetit, mes malit dhe qytetit. Domethënë ka bol mjaftushëm hapsirë tranzitore, ku ne mund përfitojmë fondet bëhes. Uh, nuk e dinë se ka mundësi të ndalim pak të IPA 3, për të dhënë në Po, fedh. pare se të kalujem të IPA 3, dëshore të shuaj një, një koreshë për gjitha tha që ka një OJF dhe nuk e dinë. A mundet një OJF të aplikoj për të marrë një fond IPA? Apo është një, një fondi cili shkon direkt në qeverisin qëndrore apo lokale dhe me pas këtu aplikon një OJF për financim? Të gjithë gjith janë të mundë sidomos Si do vjetë, Grandi ka qenë krejtë si shti hapar për gjithë. Uh, unë thashë që Universiteti Europian ka hyrë në disa, është partner në disa IPA, bile madje në, në dy nga IPA të me Greqinë dhe në një IPA me Malin e Zi, ne jemi partneri lider në Shqipëri, uh, kanë mundësit bashkit, kanë mundësit komunat, uh, biles komunat dhe sidomos në zonat e pa favorizuar, të themi, ku burimet e resurset natyrore nuk janë të mjaftushme për të ngritur kapacitetet dhe për të dhe një, një impuls ekonomisë ati vendi, apo ti asaj komune, janë shumë të preferuar ati në pjese e ipave. Pra duhet të aplikojnë të këtë qëndra ojë, të këtë strukturat lokale, si qëndran? Aplikojnët në, në, në bashkimin e Europian, ka strukturat e veçantat të ngritur nga delegacioni dhe nga komisioni, Europian të cilat janë struktura që ti aplikonë. Uh, unë po marrë është një shëmbull për shkodrën, më qenë se po. jemi në shkodrën dhe po flasim për shkodrën, uh, të gjitha ipat me malin e zi, dorëzohën në bashkinë në shkodrën, ku ishë një zyrë e cila blidhë aplikimet. Në fakt, uh, e rëndësishme nuk është vetëm kush ka mundësi të aplikoj, sepse të gjithë kanë mundësi të aplikoj. Problemi më i madhë me cilin hasët qëqëria shqiptare, është kapacitetet për të aplikuar. Uh, vërteti du të hapet një dritare, një mundësi e universiteteve, i hapet një mundësi organizatave jo qeveritare, fondacioneve, bashkis, qarkut, komunave, por kjo nuk mi afton. Nuk mi afton nësë ti nuk e kapacitetet në vënd për të shkruar projektet dhe për të menagjuar më vonë ata, për të zbatuar ata. Kjo është pjesa më vështirë e, e e gjithë konceptimit të ipave, të aderimit. Uh, Për shumë, ajo që unë kam djerë dhe kam djerë prej vitesh, do me thënë, është që Shqipria në shumicën e rasteve nuk është vetë lider, ose aktorët lokali nuk janë vetë lider, pa janë pjesë të një partneriteti, ku lider është Italia, apo Greqia, apo Malizia, apo, apo, dikushti, apo Macedonia. Dhe kjo ka lindë sigurisht në një pjesë të mjërë të rasteve për arsyet të kërkesave të fondit, i detyruar të kesh një partner lokal i cili është lider dhe në këtë rast ka qenë bashkia, për shembull bashkia Shkodër apo Qarku Shkodër apo Universiteti Evropian i Tiranës. Por ta shkruash, ta konceptosh dhe ta shkruash nga fillimi projektin, absolutisht janë projekte shumë vështira. Janë të vështira për të konceptuar, të vështira për të ulur, për të pasur kapacitete të tilla që të kenë të bëjnë shkrim projekti. ë duan kapacitete, njohës të mirë të bugjeteve, mënyrës se si operon në bashkimi e Europian me fondet e veta dhe mekanizmin financiar të, të, të menagjimi të bugjeteve të bëhes. Dhe këto kanë qënë dy IPA të relativisht të leta, po themi, sepse IPA një përgjithsisht menagjot në bashkëpunim me qeverinë shqiptarë, dërsa IPA 2 ka shumë aktor, pikrish ato aktor që ti përmene. Kushtë do mund të ishte? Një organizat, edhe një universitet, shtetërora po privat nuk ka po. fare rëndësi. Uh, sepse bashkimi europian nuk operon si donatorit e tjerë të vegjil, uh, bashkimin, në bashkimin europian kanë mundësi të aplikojnë të gjithë aktoret, privat apo jo privat. Kur them privat apo jo privat, jo privat do të thotë që edhe një kompani, biznesi, edhe një biznes mund të aplikoj. Kutaj? Kutaj? Uh, sigurisht ne mund dalim dhe mund gjenerojmë pafundësisht ide se si një biznes mundet të përfitoj nga një IPA cross border nga këto të ndërkufitarët, nga bashkëpunimi me një firmë tjetër në Malin e Zi. ë për shembull për, për mbetjet e ngurta, për riciklimin, për nuk e di për pastrimin e liçenit. Do thënë është një mundësi e hapur për të gjithë. Ajo që na mungon ne, dhe që un vazhdoj është ndosht, apo e disa të herë që ndoshta po e përsëris, është që ne nuk kemi burimet e duhura, nuk kemi kapacitetet ende të konsoliduara që ne t'i kthejmë ato në totalisht në avantajin tonë, mm -hmm. që do të të jemi ne lider, vetëm të këtuk është mm -hmm. eksistenca i liderit. Kup. Tani është momenti që të flasim për IPA 3 dhe për këtë se për qëfar ju e në shkodër sot? Unë uh, e preka në fakt, pa, edhe më përpara, shkurt. Uh, shumë shkurt, në fakt është një komponent shumë i rëndësishëm, është komponenti i zhvillimit rajonal. Ëh, uh, janë dy qasje shumë kush unë jam përbalur me e, me audienca që kanë pyetur përse i jepni ka shumë rëndësi cili është sepse në fund të ditës të gjithë pysin cili është përfitimi konkret që do ketë shetë shqiptarë apo cili është përfitimi konkret që do ketë qarku shkodrës në Shqiprinë e ende edhe për arsye të një do të thuash që ta ulim bisedën në terma që mirë kuptohemi ose në terma që që të na kuptojnë masa, kjo është ide. Ë, dua që në vazhdim të të kemi një një mirë kuptim që ne të pa, ne kur them përgjithësisht akademikët apo ato që merren me çështjet e zhvillimit rajonal, me termin rajon kemi bërë një qasje me termin qark. Mm -hmm. Domethënë në Shqipëri ka 12 qarqe, le të themi për, për arsye të shpjegimit më vonë, po themi 12 rajone. Ë, uh, janë dy mundësira, dhe me thënë në momentin që Shqipëria merë statusin kandidat, është e mundur që ne të kemi akses të plot të këfondet IPA. Që IPA 3, të cilat në vlerë, absolute, sigurisht varjojnë në disa fishin e vlerës e IPA-ve që ne kemi marrë dhe rita një, njëshin apo dyshin. Mm -hmm. Vlera më e voglë, më minimalja që merët në një IPA është 10 milion e euro dhe 10 milion e euro konsiderohet një, një hyrje në, do më thënë është një, nuk konsiderohet për të pas në që ndër projekte të më dha. Bëja ka politikat e veta që gjuhen politikat e kohezionit të bashkimit e Europian, është ka kryuar disa fonde për zhvillimin rajonal, dhe ka dy qasje. Qasja është Shqipria drejt bëhes, pra Shqipria si rajon në vete, drejt rajoneve të tjera, pra drejt shteteve të tjera të bëhes, Dhe ka edhe një qasje tjera, Shqipëria e brëndshme, me rajonet e saj të brëndshme, pra me 12 vjetësën e saj. Pra e në dy këndë vështrime. Exact. Në fakt, sot momentalisht, këto janë komplet në drejtimet kundërta. ta. Në fakt, duhet të konvergojnë. Dhe kjo është arsyja që duhet të mm -hmm. konvergojnë për të marrë fondet. Arsyja që unë themë momentalisht është janë në drejtime kundërta, jo se nuk kanë dikun ca prerje, absolutisht edhe mund t'i kene, por e vërteta është që ne jemi dhënë shumë mas integrimit e Europian si shtetë dhe rritja e GDP-së kundrejt GDP-së që ne nga kërkohet të performojmë ndaj 27 shese Europiane, po harrojmë që duke rritur uh, prodhimin e brendshëm bruto ose thënë në terma për audienca më të thjeshta pasurinë e një vendi duke rritur këtë Uh, jo do mos dëshmërisht i ke adresuar gjdo nevoj të rajonit, brënda teje, uh, ose më sakt, ka bull zonat të pa favorizuar në Shqipëri, ka pabarazi të theksuara mes rajoneve në Shqipëri, uh, në nga sudimet që janë bërë, edhe nga projekte të mbështetura nga Bashkimi Evropian edhe nga Kombet e Bashkuara, rezulton që për shembull rajonet me prapambetje, me pabarazi të theksuara me rajonet tjera në Shqipëri, është rajoni Kuksit dhe i Dibrës. Uh -huh. Ato janë dy rajone. të rezi Beratit, nëse nuk gaboj. Deri diku edhe i Beratit, dhe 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 i i beratit, i beratit po, ashtu e kanë nxjerr shifrat. Por gjithsesi, jo në nivelin e Kuksit dhe Dibrës, të cilët për vetë se hasen me me disfavore ekonomike, uh -huh. po hasen edhe me një emigrim të jashtëzakonshëm të popullsisë në grup moshën aktive për punë. Do të thënë atje largohet, nga shifrat tregohet që rreth 23 popullsisë 23% e popullsisë aktive në përpunë në Kukës, largohet nga kuksi dhe shpërngulet në zona të tjera. Po kjo e përkthyer në terma tjera të tjera do të thotë që nesër për përkthehet nuk ka forcë re pune, ajo forcë re aktive pune, lindshmëria bën më shumë, megjithëse këto ditë nuk do po diskutohet për të tjera terma lindshmërie për kuksin. Po or çdo gjë zbret dhe ti absolutisht e kthen kuksin në një rajon të pafavorizuar. Një kohë kur në, në qovë se ka rajone të kësaj natyre, në qendër duhet të jenë prioritetet e rajonit dhe të mbë, duhet në bështetën prioritetet e rajonit. Po prioritetet e rajonit duhet të konvergojnë me prioritetet komtare, të cilat janë pjesë të rajonit apo pjesë të konvergjensës të bashkimit e Eurogen. Fondet IPA kanë në qëndër të tyre fondet infrastrukturore, mjedisore dhe fondet për, për të eliminuar këto pabarazit rajonale, pra zhvillimit rajonale. Unë do do përdor një një shembull krejtë të thjeshtë. Imagjinoni sikur në buxhetin e, e 2013-s të sapo meratuar, ku ne të gjithë me shqetësim shikojmë që ende vazhdohet të kehet të kihet parasysh bërja rrugëve, zhvillimi turizmit, sigurisht janë prioritetet më dhakomtare, absolutisht po, sepse në qendrën e vëmendjes tonë është të bëjmë rrugë ato që na kanë munguar, sepse rruga sjell zhvillim, absolutisht të gjithë jemi dakord, sepse rruga sjell turizëm dhe turizmi në mënyrë deduktive do na sjell sa më shumë para për ekonominë shqiptare. Por, po sikur të ndolte që në një moment X të caktuar, të gjitha këto fonde na i mbështeste BE-ja, do të çlirohesh një shumë e madhe nga e pasuria kombëtare, pra nga GDP-ja kombëtare, për të na dhënë më shumë boost, për të na dhënë më shumë mundësira në edukim në arsim, në kulturë, në shkencë, do të çlironte pra buxhetin, nga disa ngërçje, nga disa makse të mëdha që ne na kanë maji peng. Ëh. Dhe nuk na kanë maji peng për, për luks, por na kanë maji peng për nevojë, sepse ne emë kemi nevojë të bëjmë rrug pafundësisht në Shqipëri. Gjëja është do të ndodhë kish çlirim nga BE apo jo. Vetëm në nëse ne do të performojmë mirë. Kjo është lajm mirë dhe i keq njëkohësisht. Por e vërtetë është që do ndodhë, sigurisht ne nuk e kaluam statusin. Nuk besoj se është një çështje shumë gjatë kohë, besoj se për disa arsye që nuk janë pjesë kësa e kësaj bisede, Bashkimi Evropian do t'na programojë, sepse ipat në përgjithësi programimi ipave për Çiprin mbaron në 2013-ën. Do na programojë për 6 vjetarën që vjen, 2014-2020, gjë që do thot që ne derat herë sigurisht do kemi do të kemi bashkuar familjes madhe Evropian, por ë uh, gjithsesi ndoshta për ushtrim do na jepen ca fonde të vogla, un kur them fonde të vogla 10 milion euro, sigurisht për një familjar që na dëgjon tani, nuk është pjesë e një buxheti familjes, mm -hmm. është pjesë e një buxheti të familjes siç është Shqipëria. ë 10 milion, 20 milion deri në 30 milion euro mund të shkojmë dhe këto janë thjesht ushtimore. Për të parë se si do performojmë ne ë për për në, në vazhdimsi, ë IPA 3 ka një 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 specifik shumë të veçantë inkurajojnë bashkëpunimin rajonal, gjë që do të thotë që prioritetet e dy rajonave, prioritetet e dy qarqeve, mund të i konvergojnë me njëri tjetën, të kthehen në prioritet të një vëndi, dhe automatikisht bashkohen edhe bugjetet dhe 15% e grandit të matë që ti kërkon nga bëheja, është mëj mundshëm për të dhënë nga një bashkimi i dy qarqeve, për shumë, au dy rajonave. Një tjetër gjërë rëndësishme është që Shqipëria nuk është se dhe më thënë, shtetë Shqipëra nuk është ka, ka qëndruar duke e parë të vinë ipat. E vërteta është janë bërë disa, disa hapa. Për shumull, në Shqipëri ka një strategi komtarit të zhvillimit edhe të integrimit, e cila përfundon në 2013 por e tëra është programuar, është menduar, është biseduar me grupet e interesit për të kryuar strategjin e rejë dhe pjesë e kësaj strategjie në 2007 është miratuar strategjia ndërsa sektoriale e zhvillimit rajonal, e cila u miratua edhe në Këshillin e Ministrave edhe në Parlament dhe në 2008 -në u krijua një ligj për zhvillimin rajonal, ligj i cili nuk u miratua kurrë në fakt sepse ai ka problematika shumë të mëdha, ai ligj ka më shumë një një, një ngjyrë politike sesa një ngjyrë reale. Fondet e zhvillimit rajonal nuk janë fonde politike. Mm -hmm në qovë se fondet i, i pa njëshit ato institucionalet po janë fonde politike, diri dikund dhe ato të, të bashkëpunimit në dorku fitar, sepse absolutisht është politika e fshinë si eh? dhe më thonë është pjesë e politikës e bashkimit e Europian, fondet e zhvillimit rajonal nuk ka në qëndër politikan, ka në qëndër ekonominë e një vëndi. Qartë? Sure. zhvillimit social të një vëndit, që Shqipëria të ketë mundësi, të ketë akses në fondin e Europian të zhvillimit rajonal, Dhe më vonë në fondet strukturore, që janë një bumi madh, një hop i madh për ekonominë shqiptare. Uh, sigurisht, Greqia nuk është më i mirë më marë, por uh, uh, ashtë më shumë në kolapsin që ka sot, por ato që kanë ullëtuar për Greqi, kanë parë që infrastruktura, rrugët e më dha në Greqi, pa fundësish në e më dhaja në Greqi, kanë një tabel që thuet në bështetur nga bashkimi Europian. Uh, dhe ato janë fonde shumë të më dha, që kanë qlirojnë ekonomin nga ngërqet e tjera, dhe japin energji, japin oksigen, uh, projekteve për arsimin, për shkencen, për shndetësin, për, për për bujtësin dhe për, për gjithë tjetër më pas. Okay. Kalëm një hapësirë të shkurë dhe publicitare, rikëthejemi me një herë në studi për të vazhduar me të i bisedin. Jemi rikëthyre dhe një herëmish në këtë transmitim të fokusuar të këfondet IPA dhe rukëtimin e Shqipërisë drejtë bashkimit Europian, por jo vetëm në fakt. Uh, dëshore të pyës diçka, zonë gjindi. Saj mëdhe është hendeku sikuar kë on në këndvështrimin e zhvillimit. Saj mëdhe është hendeku mes Shqipërisë dhe vendeve tjera të BE-s. Ëh, uh, kjo është është edhe s'është pyetje e mirë sepse ëh uh, mund të them në terma të përgjithshme sigurisht ne kemi bër progres, edhe po përpiqem të jem nga di politikanë, duke thënë duke i referuar raportit të BE-s, absolutisht kemi bër progres. Nga ato rekomandime të dhëna ne kemi shlyer shumë, na ngelen vetëm tre ligje, pra uh. po i afrohemi shumë. Uh, Ndërkohë, në qovë se do të shikojmë uh, në qështje tematike, në bastë të kolonave të performancës së shtetit shqiptarë, së ku ishka enda për të bërë, uh, pa barazit rajonale, unë vazhdoj të dhe theksin të pa barazit rajonale, sepse uh, kjo është fondi i ri që ne do marim, kjo është, e, është rruga jonë, është rruktimi jonë drejtë bëhesë, nuk do ketë këthim rapa. Uh, këthi, ne duhet shojkojmë për para, të mësojmë nga ç'kemi bër, të të, të avancojmë më shumë me, me rritjen e kapaciteteve tona, që ne të kemi mundësi të marrim këto fonde dhe nuk ka kthim mrapa. Sigurisht ka shumë mësime të mësuara nga Rumania, nga Bullgaria, nga Turqia. ë nuk është e thjeshtë, mos harrojmë një gjë që së fundi nga statistikat e fundit në Bashkimin Evropian, ë del qartë që për shembull Bullgaria, Rumania nga gjithë shumë e madhe e projekte, ose nga projekte të cilat ata i dërgojnë në bashkimin e Europian për financim, një ose dy fitojnë në vitë. Uh, deri diku në Turqia ka bërë përparim, parim Turqia ka qenë pikrish në këto nivele pa mundësive të sajtë financiare për të mbështetur 15% në që në sapo e thash uh, gjithsesi është ajo që unë e përmënda disa e rritja kapaciteteve për t'i konceptuar por edhe për t'i shkruar edhe pjesa financiare që është shumë rëndësishme transparenca. Do me sen, në, në, censusi që sa pëmbaroj, ka një vlerë t'i jash zakonshme për këtë komponent. Jo më kotë është bërë në kohën dur, e durë, në vëndin e durë, absolutisht është një nërgërkesat për të përthyrë në bëhe. Të kesh një popullësit nëmruar, kesh rajonet e identifikuara, të bësh një GDP si pas rajoneve, është një ndër kërkesat e bashkimit e Europian, që në stati në vazhdim, në vijim, mm -hmm. të nëzjerë një statistik si pas rajoneve, dhe që i rajonet të fiksohen, të përcaktohen, duhet të kenë një numër të caktuar të numërimit popullsis, duhet të jenë që është pjesë e nomenklaturës së, së, uniteteve statistikore, që do të thotë mbi një milion banor është një, një strukturë, ose që quen me akronime NATS 1, 2 apo Dhe Shqipëria nuk mund të ketë më shumë se 3-4 rajone. Edhe brenda Shqipërisë. Ky është një debat shumë i mall në fakt. Ky tashin këtu kthehemi në debat politik, a duam në Shqipërinë ta kemi me 2-3 rajone apo e duam ta kemi me 12 siç kemi? Dhe ky një tjetër debat shumë i rëndësishëm që vlon domethënë por në, për, në përqarjje të sa politike, por edhe në qarjje e ekonomistëve dhe atyre që janë ekspert zhvillimor, është nëse Shqipëria jo vetëm do ketë mundësi të ndarjes rajonale të kësaj natyre pa do të jenë rajonet në gjendje të performojnë që të marrin të vetme fondet në BE, mm -hmm. cilat janë strukturat që do ngrejmë? Për shumë, ligje ka pas ngritin e strukturave dhe kapaciteteve dhe në 20 persona për një struktur të zhvillimit rajonal në një, në një rajon, pra në një qark. Por ndërkohë, këto të gjitha ka një faturë financiare. Këshu që ligje nuk ishte një kostim në vetë vetë, dhe kështë një ndër handikapet e ligjit. Një problematik tjetër shumë e rëndësishme është që a kemi vendosur ne pikat mbi i se cilat janë prioritetet rajonale? Kush do bëj çfarë në këtë Shqipëri? Kush do specializohet për çfarë? Sepse jo të gjithë mund të bëjmë gjithçka. Dakor? Mm -hmm. Në qofë se në kukës ka një specialitet, për shumë pyjet, janë një pasuri për kukësin, ose disa nga specialitetet e zhvillimit rural, për shumë, dikur kanë qenë eksporti, gështenjave, patateve, tjere, tjere duhen zhvilluar, duhen investuar, duhet menduar pikrish në atë loj prioriteti. Uh, Së kërish rajoni tiranës, tiranën në fakt është, është veçantime, rrëtë si rajon, kështë problem, nuk është problem, në fakt është një... Fakt është edhe me zhvilluar. I. është rajoni me zhvilluar, biles uh, në ato sudimet e mija, unë vazhdimisht e quaj uh, motor i lëvizës drejtuesi, por qëfar ndollë, uh, Mirsat në qofë se shikon brënda tiranës, pa barazit janë të jashtë zakonshme dhe i ndan vetëm mali i dajtit për të parë se ç'ndodh më pas atë mali për tej. Ëh, se... uh, kjo është një tjetër probleme që përveç se ndër rajonale në Shqipëri, por edhe brenda rajonit duhet adresohen problematikat uh, rajonale. Dhe këto siç thash, automatikisht pastaj çlirojnë këto fonde, çlirojnë edhe buxhetet e bashkive. Pra në këtë kontekst, a mund të themi se diferencat në nivel lokal janë më të mëdha se ato në nivel qarku? Absolutisht, brenda brenda për brenda një rajoni diferencat janë shumë më të mëdha se sa nivel qarku. Në Shqipëri është krijuar një instrument, un dua ta ta theksoj sepse është një instrument lëvizës dhe është shumë i gjetur mirë. Është një instrument që është, si thua, ka marrë një notë shumë të mirë edhe nga Bashkimi Evropian dhe mbase në, në të ardhmen mund të shndrohet në një aktor kryesor, është krijuar fondi për zhvillimin rajonal, i cili menaxhohet nga Debaskoni ose departamenti i i strategjive dhe indimës së huaj në këshilën e ministrave. Êshtë uh, një struktur që operonë sot si sekretariat, por që në të vërtet, uh, ka pas sa kritika, dhe më në njënë gadi-gadi matogrande të konkuruse të viteve 2006-2008, që në një vërtet deri diku në qendër shtim, sepse pikrisht nuk pat kapacitete për të konkurruar. Dhe në një herë uh, në mënyrë subjektive thuhet që në mënyrë preferenciale ndahet edhe fondi për zhvillim, por gjithsesi edhe nëse ka elemente të kësaj natyre që mua nuk më dukon në fakti ti, ti theksoj, sepse nuk ka nuk ka pjesë të së vërtetës në ta por ato janë fonde që ndahen në bazë prioriteteve rajonale dhe qarqet, bashkitë, edhe universitetet janë të të lutura. Fondet IPA dhe qenia statusit kandidati jep mundësit për shumë universidadeve të aksesojnë fonde gjigande kur themi 30 milion e euro për një universitet, janë një për të kryuar një bibliotek të mirë, një disë shumë të mirë, për mos pas problemet që në kemi sot me universitetet në njështë, publike, u kemi infrastruktura që energeti. lënë për të dëshëruar, apo u kemi një pedagog për një shumë të madhe studentës, apo metrat katror për student, gjëra që në këtë dekatë të dytë këti shekulli, nuk është mirë të diskutojmë, dhe të, në, të ishin problem për të diskutuar, du të ishin të zidhura. Por që këto janë një frimarje për, për të zidhur, fondet janë një frymarrje për të zgjidhur. Si shpjegohet disa disa vende ose disa e, rajone dëshirojnë që të gjenerojnë avantazhe të mëdha dhe një farë mënyrë përballen me disa ose mungesën e këtyre avantazheve, gjë që sjellën si një prapambetje të të thellë, kalim në një prapambetje. A është vërtet kjo? Dhe nëse po, si si uh, mund të realizohet kjo? Si i kanë avantazhe ju janë kthyer në dizavantazh. Po, mungesa avantazhit duke mos arritur të gjenerohet me tej, Për shumë si një dizavantaj, dhe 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 dhe. unë po marë një shemlë nështë për, për ta kuptuar më qartë. Kemi një bregdet të mrekulushëm, do në kthejt në dizavantajnë që ose nuk e menadgjajnë mirë. Nuk e kemi menadgjuar mirë dheri tani. Ja? Kemi pasurin natyrore të jashtë zakonshme, <tus> që një duhet i theksojmë, di kthejmë në prioritet, ja? të, të ato rajonet të, të jetojnë më atë, po mund të kthejt në dizavantaj, në qovë se ato kryojnë dhejt, ndotje urbane, në qovë se ato kryojnë kaos urban, në qovë se ato nuk gjenerojnë të ardhra, sepse nuk kanë se si të gjenerojnë, në qovë se njëre thojmë nga plerat, uh, mund të të kthejt në dizavantaj, mundësia t'i ke një mundësi për të bërë një turizm malor të t'i arzakonshëm, që? po që nuk e zhvillon dhe nuk je prioritetin e duar ati avantaj, që ta ka dhenë në në na natyrë, të kthehet në dezavantazh. Për shembull liçeni i Shkodrës në rastin konkret, që rrezikon të dezavantazhohet në këtë. Dhe avantazhet konkurruese krijohen kur ati u jep atyre mundësinë për të qenë të tilla, punon që ato të jenë të tilla, të kthehen pra në konkurrencë me me të tjerë, konkurrencë të mirë, gjithmonë për për të mirën e një zhvillimit të një rajoni që është Shqipëria. Cila është politika evropiane e Kohezonit për vite të vazhdueshme. Politika koezionit, Europian e koezionit, ka ndryshuar fillimisht me 2004, nështë politika fondeve strukturore, përbëhet nga tre fonde shumë të rëndësishme, nga fondi Europian i zhvillimit, nga fondi i zhvillimit social, dhe fondi koezionit, është një politikë që dirë në 2004, që është gadi e untouchable, është e gadi e paprekshme për bëhen dhe për antarët e bëhes, por në 2004, me futin e 10 antarëve, antarëve të rinë në bëhet, Uh, kryoj një hop shumë të madhë dhe u desh të ndryshoash, pa ka ndryshuar parametrat për t'i aksesuar këto fonde. Uh, një tjetër lëvizje është bërë në 2007 me hyrjen e të rinjve, është këto lëvizje janë bërë gjithmonë, janë bërë adjustime uh, të politikës e kohezionit, për arsye sepse janë ndeshur me me problematika të reja të paparashikuara më parë. Situata që janë bërë ca amendime të saj, ë uh, Shqipëria në këto moment është amendimet e bëra janë në avantaj Shqipëris. Si e parashikoni zhvillimin rajonal të vendit të Shqipërisë, por edhe nëse dëshëroni të flasim edhe më konkretisht për shkoden, për të ardhmen, si e parashikoni ose si e vlerësoni? Unë mendoj që nuk ka thash edhe njerë, nuk ka këthim rapa, zhvillimi rajonal është ai që, që e pretë Shqipërinë të ardhmen, është një zhvillim integruar, pra kemi një zhvillim të rajoneve brënda Shqipërisë, mbulim uh, uh, krimin e një eficienca dhe të një barazie ndër rajonale, brënda rajonit dhe Shqipëria si etër e tërë në BE. Uh, un jam në dieni që në Shqip në, në Shkodër dhe në Lezhë zhvillohet uh, uh, prej për dy vitesh, me, th... nuk dua të gaboj në fakt, por uh, nuk e di se rreth një vit e gjysmë, uh, ka projekti për zhvillimin uh, rajonal <clears throat> të Shqipërisë Veriut, është një projekt i mbështetur nga nga qeveria austriake dhe zviceriane për zhvillim, nga fondi për zhvillim i tyre, të cilat mbështeten zhvillimin rajonal. Dhe unë shikoj me kënaqësi që kjo është bërë një politikë brendshme qarkut në Shkodër. Ai sa më tashmë ai shef si partner, projekti vet fle në ka zyrat e veta në qarkun e Shkodrës është një port, është një partneritet trepalësh i një kompanie zviceriane një kompani austriake dhe një kompani shqiptare. Ndoshta kjo do të ishte për ty mirë, sa që zëtërin që punojnë të këzyra e zhvillimit rajon e projektit të zhvillimit rajonal ndoshta në të ardhmen tjede, si tu as një un mendova ta hapim bash sparin si një, spari. <laughs> si një bisedë për, për ta vazhduar <laughs> më tej konkretisht në Shkodër uh, absolutisht janë bërë ca gjëra të mira janë bërë disa uh, assessmente do të thonë janë vlerësuar nevojat janë përcaktuar disa indikatorë uh, është përcaktuar një indikator i zhvillimit ka rajone në Shqipëri që ka një indikator të zhvillimit 75, ndosha për, për shumice nuk thot asgjë, por krasuar me tiranën që është 151, kjo është shifra tjetër, 75. Mm -hmm. Shkodra hynë të dikun në mes, pra është dikun në mes një ekstremi 75 dhe 151, që është dikun në mes. Në fakt, rajoni i Shkodrës, unë e kam përcaktuar në ato studimet e mija si rajon në zhvillim. Ta mamë, Shkodra, në qovë se do të shikosh të gjithë nga komponentet e zhvillimit, pyen tamam si ato vendet in development, si ka qen Shqipëria dikur. Ka disa parametra të shpëlgjur, mm -hmm. performance dhe disa të tjerë që ti nuk kupton se si mundet të jenë aq poshtë. Mm -hmm. Përse këto nuk korrelojnë me njëri tjetrin? Un uh, kam disa përgjigje personale, por që sbesoj që janë pjesë e këtij emisioni. Eh, e se fund më para se të kaloj në tek promocioni radhës ose tek pyetësori erudita. Uh, a shifni ndonjë pengesë për zhvillimin rajonal në në çarkun e Shkodrës, pra çfarë mund të çfarë mund të jetë pengesë? A mund të jetë mungesa profesionalizmit ose çështje burokratike që pengojnë jo, zhvillimin rajonal? Jo, nuk mendoj, regional? nuk mendoj. Në Shkodër, jo, të paktën jo kjo që po thua, por në Shkodër mendoj që duhet absolutisht të rriten kapacitetet. Shkodra nuk për përjashtim nga ajo që un sa po thash dhe e kam konstatuar edhe me studimet e mia, por edhe uh, nëpërmjet qendrës uet ne kemi bër disa sondazhe. Uh, duhet pa tjetër të rriten kapacitetet vendore në, në, në qark, të ndërgjithsohen, sigurisht ata janë të familiarizuar të me komponentin një dhe sidomos me komponentin dë, ku në tha shkodra është absolutisht një nga ato avantgardet, uh, ndo është ta audiencës mund të telespektatorit që i nashikon mund të plinë pytja që ku janë këto projekte të mdhaje për cilat po fletë në vila, besoj që kë qytet që shohim, kë ndryshim, Uh, janë pjesët gjitha të iniciativa të marrë nga, nga lideret përkatsisht apo bashkia apo qarku apo nga bashkëpunimi me partnerët që uh, të sjedhe një ndryshim në qytet apo të sjedhe një ndryshim në qark qarku nuk është vetë bashkia shkoder janë komunat, janë një tjetër një tjetër vendosje do e strukturave por absolutisht ka një një mirë kuptim, një bashkëpunim total të të cilin unë jo vetëm personalisht e ndjeva sot, e kam ndjerë edhe më përpara, përpara se ta organizoja këtë aktivitet. ë uh, po ka një dëshirë sepse sigurisht ë uh, në mënyrë vizionare janë atje fondet, janë fondet për mua, për ty, uh, për fëmijët tanë që të mos kemi nevojë të marrim borxhet e tjera dhe të jashtojmë barrën e borxheve atyre por të kemi mundësi që t'i aksesojmë këto fonde në mënyrë të natyrshme. Atëherë kur të vinë koha, dhe kjo kohë nuk është as pak e largët, mirësa, të mirësat, është vetëm 2 vjetë, maksimumi në ndanë 2 vjetë pa, pa në udhën mundësia për t'i aksesuar. Nëse do kemi mundësi t'i marim apo jo, kjo është që është e performancët e jona. Rritja kapacitetet dhe është themelori i që gjëje moment. Tani është momenti për përjëtësori në erudita, zakonisht eftuarve ju bëjmë nga një përjëtësor, por un duke patur parasysh që ju kemi me Kimet Ardi Turën në Shkodër kanë bërë dy. Dhe të parin e kam titulluar kur ktheheni në Shkodër dhe kur jeni larg Shkodrës. Ju më thatë që e keni ndjekur her pas heret, kur e është dënë mundësia e rëditen në përmjet në të vëst në Tiran, po, dhe e dini, e dini trendin e, dhe traditen e pjëtësorit, se si kërkon përgjigjet. Dhe se pari, kur këthejni në shkoder, që ju shkon në men, cilë është mendimi i parë që përshkon trurin të Uh, sa mirë pas ka bërë një ndërshim. Kur këthejni në shkodër, këdoni të takoni? Uh, Halën ti me kam da takoj, nuk është më, po. Ajo ishte e para që doja takoja. Kur këthejni në shkodër, që farë ju mërzit? Kur shokë që ka ende plera dhe ende ka, ka godina gri. Kur këthejni në shkodër, që ju trishton? Atëherë që ka më trishton ajo godina gri. Po, e mërzitja? <laughs> më mërzitë, nuk e di, ndoshta kur takoj tezet e mija, apo daja dhe mi që her mas e herit i gjithës mor, tash më të plakur, po që i dua fort. Kur këthejnë në shkoder, nga qëfar bëheni një nervoz? Nuk bëhem nervoz. Me asë gjë? Jo, kam shumë dasha mirës, kam shumë mi që shokë që më duan dhe i dua shumë fort. Kër... Më mërzit ndoshta është fakti, sepse nuk arri kohët pi kafe me ditë gjith. në gjithë. Kur këthejnë në shkoder, cilat janë kujtime që ju vijnë vindër mëndë? Uh o zëtë sa me fatë jam që jam shkodrane. Kur këthe shkodr, një në shkodrë, a shihë një ndojë ndryshim? Shofë, sigurisht. Për herë. Për shambullë? Për shumë shambull, nuk e tia që po bërës kjo pedonalja këtu, Aha. ishte shumë e bukur. Bravo. Kur këthe një në shkodrë, a do një t'ik një sa më shpet nga kjo qytetë? Varsit kohës, uh, s'pun mi kam ikur shpet, po ka marrë, duke cikur kam marrë vetëm për punë. Por për shumë në verë, uh, që kisha mundësit rria pak më gjatë, Më pëlqeu shumë të shëtisje në përshkodër, goca të të nëzirja në përshkodër, edhe më duke është si kur të regoja nga vetja ime. Po më pëlqen të rejgja, po. Kur këthejnë në shkodër, a mendoni ndoni se potishit duke kontribuar intelektualisht këtu, do bëni të sajgjera ndrysh nga to që janë bërë këtu? Au, kjo është pytje për mëndje me, mëndje më dhejnë, të vea. Që potisha unë këtu do bëja më regulira, besoj se kolekte mi kanë bërgjera shumë të mira. Po që si dikush më ndonë të bëjë diçka ndryshe? Pra, Un, ai nuk është vetëm bardezi. A kam denjur dhe kam kontribuar në Universitetin Luigi Gurakuqi, më ndoj që kam bërë pjesë të kato që bëjë ndryshim. Kur këthejnë në shkodër, a më ndoni se duhet të hapni një dig të uetit, këtu që gjvilloni me te për nivelin intelektuale dhe të përkatis një kuadrë të ri, me nivel për këtë qytet? Oj, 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 është oj, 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 në Tiran, u eti nuk do ketë në një një, një universitet në Shkoder, por unë jam shumë krenare që në u etë ka shumë studenta Shkoderan, që janë absolutisht ekselentë. Këtu të ashtë sigurisht ka pjesë subjektive të dashuristime me shkodrën, po vërtet janë krenaria universitetit. Mirësa ti e një nga ta? Po, jam në fakt. Ishë edhe jam. <laughs> exact. Kër e një largë shkodrës, që farë me ndoni për te? Uh, lule borë, më këti. Kur jeni larg Shkodrës, çfarë ju mungon nga ajo? Ëh, uh, Shkodra. E gjitha. Kur jeni larg Shkodrës, a ju merr malli për të? Po, ka momente. Jo gjithmonë, po ka momente. Kur jeni larg Shkodrës, a krenoheni me të në bisedat me miqt tuaj që janë në Shkodër? Shumë fare. Biles, ëh, uh, megjithse sigurisht uh, un kam 20 vjet që jap mësim në auditor dhe për arsye të uh, etikës profesionale sigurisht përpiqem të kaloj një mesazhe jo më të folur në fort shkodrane, por ama sa i kam kaluar e Bunës, un flas krejt Shkodranë. Kur jeni larg Shkodrës, a mendoni se sa e çet jam realisht nga tha se që prodhon qyteti? ë jo nuk e mendoj sepse Shkodra të paktën se këto janë përjetime personale, un nuk kam përjetuar thashë theme nuk e di. Ndosha kam nejtë ajtë shkurët sa të mos përjetoj, FM, e theme, se di? Asun nuk e di, në fakt. <laughs> Kure një lërgë shkodrës në bisetet me mitë shtuaj, që se janë shkodran, a thua ndo një herë që sa pak din këta njerës për shkodrën? Oh, po, po si, me them shpesh. Kure një lërgë shkodrës në bisetet me mitë shtuaj që se janë shkodran, a thua ndo një herë me vete, sa mirë që se din këta për shkodrën se kjo është gjë negative? Ja. A shë? Ja, ja. Uh, Menoj se për shkodrën uh, sigurisht dihet mjaftushëm, nuk më dhjetë gjdo gjë, por ajo që më bënë shumë mu të ndihe mirë, është që gjithmonë në mendëmorin dhe në mendjen e njerëzve, është shkodra djepi kulturës, shkodra e qytetruar, shkodra e mirë, dhe këtë përpishim dhe ta promovoj, të më të në, të më unë jam pjese asaj gjëje. Ja kur jeni larg Shkodrës dhe duani një përgjigje të sinqertë, jo se si ishit sinqert më përpara, po. Eksakt, që po. Qëse si. Po. <laughs> I shuzoi ti pikë. pik. Kur jeni larg Shkodrës, a mendoni ndonjëherë me vete një ditë do rikthehem të jetoj atje për gjithmonë? Jo, nuk e mendoj. As momentet e pleqërisë, jo, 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 jo. Se unë kam krijuar tashmë bën 24 vjet që un jam atje, në Tiranë, edhe kam krijuar një familje, ëh, uh, Unë mendoj të këthehem në Shkodër gjithmonë sa herë në ka nevoj shkodra për zdo gjë, nëse unë do jeme nevojshme, se nuk e di se sa e nevojshme jam. Uh, me që gjithmonë për gjërat mjera për njërës që pranojnë ndryshim, bëjnë ndryshim, jo vetëm shkodra, po zdo qytet ka nevoj, ka nevoj Tirana, ka nevoj edhe Bruxelles i vetë. Kështu që absolutisht nëse më thret nevoja për diqka, unë un jam shkodrane, Marsit. Unë jam shkodrane, absolutisht. Ok. Kalojm tek pyetësori i dytë në fakt do të ju lëshojm kollaj nga ky studio dhe unë kam titulluar a keni njohur në vilën kështu për gjithë ata që ju ju njohin keni më çfarë fund tu të afër me tjerë më radhë, po të shohim nëse ju kanë njohur në këtë mënyrë ti ke përgatitur një intervistë dikujt për mua jo jo kam një pyetësor dhe gjithë njerëzit do flasim në vetë jo do flasim me vetë po do perceptojnë është kështu apo s'është kështu, siç okay. e kam njohur. Për shembull, cila është fjala juaj e preferuar në Vila Gjindi? Fjala ime preferuar. Ço kjo është pjesë e vështirë tani. Kollajt flasësh për shkollën, se është i gjithë qyteti po këtu. Fjala ime preferuar. Të kam zemër, dua shumë. Çfarë muzike pëlqeni? Unë vazhdoj të jemë që versioni vjetër, më përqenjë shumë muzika shqiptare. E ndjekë me shumë qefë për shumë këngën magjike, të gjithë kasetat e këngës, se po i bëj pjarë më këngës magjike, të gjithë kasetat e më këngës magjike i kam aty dhe i adhuroj. Qëfar muzike nuk pëlqeni? Uh, R&B nuk e kuptaj. Qëfar do tonit të dëgjonit nga zoti kërë ju jeni me sportës e ferre dhe të parajsës? Ke bërë bolë, pra ndaj hajde në parajsë. <laughs> Qëfar është periud gjëja më rëndësishme njëtë? Familia ime. A ju pëlqen të vëzit një shpet makinen? Tuk e qenë se jo e vëzit një atë? I jap shpejt, po. Gota është gjysë me mbush, apo gjysë me bosh? është e mbush plot. Cili është nërë juaj i preferuar? 13-a. Pse? Kam linë në ditë, gjithë bota e ka tërsë. Unë kam qenë me fatë. <laughs> <laughs> Cilat janë pikat të tua të forta? Uh, vullneti? Mhm. Mm Uh, sfida, edhe dashuria për të ndryshuar, dëshira për të ndryshuar diçka. Okej. Okay, e përla për ndryshe. Po e kundër ta pikat e dopta? Uh, kam një pik shumë të dopt, që unë shpeshere dhe re dhe përfundimisht mm. do ngellet pikët dopt, me gjithë dëshiren time për ta ndryshuar. Unë uh, fusë shumë në vile në gjithë gjë që bëj dhe në vila, dhe jështë gjithë gjithë shkonë mirë, kështu që unë shpesh lëndohem, pra përfshiem emocionalisht në gjërat që unë bëj dhe i dua shumë, i bëjtë miat. Normalisht, jështë dhe gjë është e imja. A mund të regoni diferencen mes të mirës dhe të jashtë zakonshmes këndër shtrimin të uaj? Uh, e mira është ajo që hasë për dit, është, është komune, është, është ajo që ndollë. E jashtë zakonshmja, unë nuk hëj pjeste, nuk, i bëj, nuk bën pjese jashtë zakonshme. Të uaj. Uh -huh. Kush janë herojt të uaj? Uh, herojt të mi, uh, heroj im është baba im, unë e di që njerëzit mund të mendojnë që bo bo edhe kjo djenja e dipit edhe këtu. Uh, po, mendoj se... Po, aje është. Për kë ke keni respekt? Për për e mi, shumë fare. Për kë ke nuk keni respekt? Uh, ti do të përgjithsuar, se unë mund të rëndisja dhe emra, po... <laughs> jo, as më mirë po dolën te emrat. Sushtim korrekt. Nuk kam respekt. E, nuk kam respekt për njerëzit i leqar, për ato që më zhgënjejnë rrugës në punën time. Unë të thash mirëza punoj fort dhe dua të të sfidoj. Gjithmonë ka një një gjë tjetër next për mua. Ë nuk i respektoj ato që që bëjnë rolin e dështakut, domethënë kur i bashkohen në ekipin tim bëjnë rolin e dështakut. Jo. Ja. Po je o nuk je me mua A ju shqetsojnë thashe themet? Oh, he kam kaluar kaluarat mosh A jeni lumë të rëtanin në vila? Wow, qa fjallijet Po ku ka uh, Unë jam mirë mm -hmm. uh, Jam e knaqur me gjëra që kam arritur uh, Absolutisht ka gjëra shumë të tjera që unë i kam arritur Dhe mund të jenë sfidat e mija të sardhmes Por uh, Ndihem mirë me veten Me me familjen time, me prindë me me miqt, me shokët që më duan, i duaj, i respektoj, kanë nevojë për mua, ndjehem her mas herë të rëndësishme për mua për gjëra të vogla, i bin telefonit, kjo është jeta ime. Absolutisht jam mirë. Okej, okay, ma shuaj pak kurreshtin, çfarë jua prish lumturin? Edhe një edhe një edhe një hën jo i lumtur, një mëngjes hën e së hënës jo i lumtur mund ma të ma prejsh lunëturin e gjithë javës dhe mund të regulohet vetëm të hënën tjetër. <laughs> uh, shfar me ndoni për censurën? Uh, Ndodhë që shpërsh të censuroni vetën? Si pasoj një situade? Uh, jo. Biles, uh, po them jo, dhe deri dikun në uh, uh, Shkurish ka marrë dhe vërejtit në o bo bo, kjo nuk është as diplomatike nga na jote, ose Unë jam shumë e drejtë për drejtë. Është <gjubi> drejtë për drejtë. Si jam <gjubi> drejtë. Si shko, si thonë këtu në Shkodër e thët tuç tu. ose traç. Uh, unë jam shumë e drejtë për drejtë dhe kjo ndodh fal natyrës time, uh, do thënë në një vend që unë nuk bëj hile, nuk dhe i dua që gjërat të ndodhin ashtu si duhet të ndodhin, absolutisht i them gjërat drejt. Ndosha edhe është me fatë, sepse njerëzit me cilët rrethojnë, njerëzit me cilët unë punoj, uh, janë absolutisht uh, persona që unë kam paf, absolutisht kam fat që punoj me ta. Në Universitetin e Europian Tiranës është një mjedis kolegës që është është për të pazili dhe është ndoshtë a mjedisi ideal për këtë moment të karierës time, apo të një moment të një karierët të gjashme, me dikën të në Në fakt, ju në këtë kontekst e keni rrujt imajë, nuk e keni konsumuar shumë në spot publicitare si tjertë. Kujdes, se mund të nëllë. Jo, momentalisht vazhdoj të jemi kështu si në backstage. ë uh, Ai jan... treguar në këtë pikë. A thua? Ka qenë nga unë apo nga tjerët? Nuk e di. ë Imazh, un kam konsumuar me imazh të moderuar, absolutisht jam përpjekur që në imazhet e mia, qoftë në emisione televizive të përçoj atë që un di. ë uh, Un në backgroundin tim ka shumë nga arsimi, un ja kam dedikuar jetën time akademisë ka shumë nga menadgjimi, nga administrimi, nga përdiqmja. Dhe unë, këto e në temat me cilat unë kam lidhjetën dhe flasë. Okej, okay, vazhdojmë me te i. Qëfar bëni për të rrelaksuar? Mos më të tuj që s'kini kopra në rrelaks. <gjellikle> nuk nuk bëj sport. Unë jam tek të këto modelit e kësia. Rrelaksimi uh, im janë dy vajzat e miat mërkodushme, të cilat... Koha e shpenzuar me to është mjeftu shumë rileks. Rikësejme edhe njëherë të këpytja që nuk ju pëlqej të këpytësori tjetër. Nëse do ishqë qytetare e pare shkoder, sila është gjëja parë që do bënit? Do regulojete vë rozafen. Shumë rëndësishme, mirëse të kesh një lidhjet në ngusht me mediat. Unë nuk vi nga, nga një background i mardhënjëve publike me komunikimin, po duke që në Universitetin e Europian Tiranës dhe duke bashkëpunuar vazhdimisht me, me ekipin e e mardhënjëve publike dhe komunikimin, mm. aty është një ekip pedagogë shumë të mirë, ekspert mirë, me, me kryrë redaksin e gazetës ma apo, rezivistës ma apo, madame ma apo, kam suar dhe kam të gjuar fort për e tyre, dhe kam par impactin që ka imajin e media, po jo një imazh i konsumuar për arsye të imazhit, po një imazh me mend. Dhe kjo është edhe një mesazh faktikisht që unë shpesh herë e kaloj edhe për auditore që ne kemi hyrë në një fazë qëndrueshmërie dhe është më vjen keq nga një herë që ne pushtohemi nga opinionistët. Opinionistët janë opinionistë gjithë botën dhe nuk mund të merren ta, do të thënë, ndoshta ke fjalën për gjithologët. Eksaktësisht, për ato unë i them kam një shprehje që e përdor në anglisht shpesh i them Mr. Fixit Everything nga ato që flasin nga nga Madonna deri te Harvardi, nga fondet e BE-s deri tek nuk e di, deri te buxheti i miratuar. ë uh, deri edhe si duhet sillesh në familje. Si duhet sillesh në familje që aty edhe mund të kesh një opinion, se të gjithë kemi një familje. Por mendoj që është koha e ekspertëve. Ne kemi hyrë në një fazë të, të qëndrushmërisë dhe dhe nëse ne duam të jemi të konvergojmë me bashkimin me me familjen e europiane, Dhe më atë që ne duhet të jemi në të vërtet, kart ka koha që të flasin ekspertët, të flasin ato jo më opinionistët, sigurisht pranoj analistët që kanë një bazë shkencore, pranoj publicistët në variantin e tyre, po jo gjithë përfshirësit, gjithistët. Psikologët pra. Shkurtimisht katër pesë pyetjet e fundit që ta mbyllim, ë, në do të thëshim brapa në kohë, ju personalisht çfarë do bëni ndryshe? Çfarë do bëja ndryshe? Kjo është faktikisht një pyetje me indukcion, do të thosh, cila është nevila që ti s'ke realizuar? Nuk e di, ndo, ndoshta ke realizuar dhe nuk je i kënaqur me ato që ke bërë. Ëh. Uh, jo, më pëlqen kështu siç jam dhe ndoshta do bëj gjëra më mirë në të ardhmen. Ç'është ajo pjesë juaj që publiku asnjëherë nuk e ka parë? Nevila private, më njohin shumë pak. A do doni të më shumë privatësinë jetën tuaj? E kam mjaftuar. Cila është dita më e rëndësishme e jetës suaj? ardhja jetë e neas, vajzistime. Pse, po bën diferencime s'du vajzave? Po the e rëndësishmja dhe po... ajo ka, ka shënuar një momentum. E dyta, e, ishte shumë ditë rëndësishme, po nuk është ditë e parë, është gjithmonë ditë e dytë. <gjë> A bëni Konsumon, miq... Konsumon, e konsumoi fenomenin, do me thënë. A bëni letë miq të ri? E, miq është fjale madhe, mm -hmm. të njohur të rinë, po kam dhe besoj, Uh, miq kam shumë pak dhe i kam me emrat për saktuar të cilët nuk i takoj për dit nuk pi kafe me to për dit i takoj shumë rral ama po i rash telefonit dhe po i ram telefonit si kur edhe në Bruxelles të jenë do vindë i ranë Cili është autori ju e i preferuar? Uh, Pablo Kohelko Pse? Uh, Gjej shumë në vilë në të ndo shtë të menduar Edhe se fundmi, kjo nuk është një pytje servilit të siguroj, që mendoni për televizorin Rozafa? mirë, ka dhe më mirë, duhet bërë shumë mirë, kur t'jemë në kryetare bashkeje. <laughs> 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 unë falenderoj. jo, kërë që me të qeshur është absolutisht një, një përpjekje shumë seriode dhe shumë e mirë. Mendoj që televizionet lokale do janë një impulsi është zakon për qytetin, janë një mundësi, janë një fremari për qytetin, unë absolutisht e vlerësoj. Nuk është kolaj, është, është me shumë mund, është, uh, unë e respektoj faktin dhe më pëlqen shumë që ti bën një emision dinjitos. Përpiqemi nga pak. Jo nga pak, është një pikë shumë e madhe, Mirsad. Edhe <laughs> bravo, por ë uh, uh, absolutisht ka shumë më shumë nevojë dhe kjo nevojë nuk vjen sepse Mirsadi është i keq apo i mirë por sepse ka shumë gjëra teknike që duhen realizuar brenda një studioje. Ja. Le të shih se do kujtojnë se kemi bërë trup. Se do kemi thënë përpara se flasim. Për për pare, flasim ja. <laughs> jo, në fakt nuk e kemi thënë. Unë falenderoj shumë që ishe, ishe